question for Maya is on the reaction on a football match between Serbia and Albania. Si mund të konsideroni ju një menaxhim profesional të situatës ku tifozët shqiptar nuk u lejuan të merrnin pjesë në këtë ndeshje? Korët serbe u lërisnin, vrisnin dhe prisnin shqiptarët. Sendet e forta dhe fishek zjarre u hodhën mbi futbollistët shqiptar, shumë kohë përpara mbërritjes së dronit. Huligani Ivan Bogdanović, i cili shkaktoi dhe anulimin e ndeshjes Itali-Serbi në 2010-ën, u pa në fush, kur futbollistët shqiptar ishin subjekt i dhunës, jo vetëm nga tifozët serb, por dhe nga forcat serbe të sigurisë. Si mund ta konsideroni ju këtë një menaxhim profesional të situatës? Kjo është pyetja. Professional handling of the situation. That's the question. Thank you, Erisa. I think you missed the main message of our reaction yesterday. Faleminderit Erisa, mendoj se ti ke humbur mesazhin kryesor të deklaratës së djeshme, mesazhi i cili kishte të bënte me faktin se stadiumet nuk duhet të jenë pjesë e provokimeve politike. Në këtë aspekt mesazhi ishte shumë i qartë dhe unë gjithashtu theksova se kemi nevojë për bashkëpunim rajonal dhe se mirëpresim vizitën e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Beograd. Dhe mendoj se ky ishte mesazhi kryesor, kështu që të ftoj që të fokusohesh në atë që ishte dhe mesazhi kryesor. What is the main message here? Follow up. I'm not the only one to have missed the message then, because Unë nuk jam e vetmja që e kam humbur këtë mesazh, sepse edhe kryeministri shqiptar dhe ministri i jashtëm shqiptar kanë shprehur shqetësimet e tyre për këtë. Yesterday, the Albanian foreign minister. Një ditë më parë, ministri i jashtëm shqiptar deklaroi se homologu i tij serb as nuk i përgjigjej në telefon. Dhe kryeministri Rama u shpreh se nuk e dinte ende nëse do të shkonte në Beograd. Dhe më vjen keq, por ajo që normalisht ne presim nga ju nuk është kjo. Kjo është kompetencë e UEFA-s. Pse ju dole të jepni një deklaratë që nuk është fare në kompetencat tuaja? Pse u shprehet në atë mënyrë një ditë më parë? Why do you come up with a statement where it's not your competence? Why you have expressed this yesterday? Erisa, you know how this press room works. Erisa, ti e di se si funksionon. Unë u pyeta për diçka dhe u përgjigja. E përsërita edhe një herë më shumë mesazhin kryesor dhe vazhdoj që të mbroj këtë mesazh. Pasi kjo është gjëja më e rëndësishme dhe vërtet mendoj se ju duhet të fokusoheni në mesazhin kryesor dhe mendoj se e bëra shumë qartë. I think I've made it very, very clear. Yeah, sorry, but how can you expect, to enhance the regional cooperation when your Si mund të prisni që të kemi një bashkëpunim rajonal kur mesazhi juaj anon vetëm nga njëra anë? Ju mund të rriheni, nuk ka asnjë problem. Ju jeni thjesht shqiptar, por mjafton që serbët nuk janë lënduar, çdo gjë është në rregull. Si mund të prisni atëherë një bashkëpunim rajonal? Enhancing of regional cooperation. Thank you. Erisa, this is not what I have said. I think you should listen to what we are saying here in more detail. Unë nuk kam thënë këtë, mendoj se duhet të dëgjoni atë që thuhet këtu në mënyrë më të detajuar. Unë e tha shumë qartë se jemi të zhgënjur me atë që ndodhi dhe theksova se politika nuk mund të përçohet nëpërmjet provokimeve në stadiume dhe theksova rëndësinë e bashkëpunimit rajonal, rëndësinë që ka kjo për politikat europiane dhe mirëpres vizitën e planifikuar të Edi Ramës në Beograd dhe vërtet që dua ta përsëris edhe një herë me shumë dhe të bëj më shumë të qartë që të mos ketë asnjë keq kuptim. Ju e dini shumë mirë se çfarë mbështet Bashkimi Evropian. Ajo që po bëjmë ne nuk do të ndryshojë dhe e përsëris edhe një herë se ishte ai mesazhi i saktë. Messages once again. Thank you, Maya. Very clear and